Atëherë do ta nisim nga ngjarja më e fundit që është atentati mafios sipas meje me eksploziv ndaj Aleksandër Sadika, një personazh në pamjet parë shumë panjohur për policinë, edhe për policinë vet, për shkak të moshës së re, por edhe për faktin se pjesë më të madhe të jetës kishte jetuar si emigrant në shtetin grek. Sipas hetuesve, duhet ta them sasinë që është përdorur për shpërthimin e automjetit të tij sepse duat të dalë edhe diku tjetër, është përdorur rreth 0.5 kilogrami tritol për ekzekutimin e tij. Ishte, në fakt kishte shumë kohë që nuk kishte patur një ngjarje të tillë dhe është shumë e rëndë për dy arsye. E para sepse ka ndodhur në një nga rreth rrotullimet ku ka një trafik të shtuar dhe sigurisht që tek rreth rrotullimi tekut që ka një qarkullim të automjeteve, ka shumë fëmijë që shkojnë atje sepse shkojnë qendrën tregtare dhe kjo ngjarje ka krijuar shumë panik dhe pasiguri tek qytetarët. Un kam takuar dëshmitarë të cilët e kanë parë nga afër atë ngjarje, ka qenë shumë e rëndë për ta. Dhe çfarë tregon kjo? Tregon që krimi është bërë shumë radikal, është bërë shumë i ashpër. Në këtë mënyrë ata që kanë patur interes për ta ekzekutuar kanë shprehur, kanë treguar shumë ndaj. Kanë dashur të treguar dhe të tregojnë. Të tregojnë dhe të përqejnë mesazh. Dhe në këtë kuptim, ngjarjet me eksploziv, të cilat kanë qenë shumë ta kanë pasur në target edhe zyrtarët e policisë kohët e fundit, po vetëm rasti i fundit ka qenë me pasojë vdekjen, sepse rastet e tjera kanë qenë që nuk kanë shkaktuar lëndime të shumta. Ka krijuar një klim terrori tek qytetarët. Dhe për këtë arsye rendita të parë jo për faktin se ka ndodhur tani së shpejti, por për mënyrën e ekzekutimit. Një ngjarje tjetër që duhet ndar, ka qenë atentati me eksploziv ndaj Prem Gjinit, një personazh me shumë dritje në botën e krimit, i ndodhur afro një vit e gjysmë më parë, po në kryeqytet. Kur ky sebe janë shumë mezi. Afro një vit e gjysmë më parë, po në kryeqytet, në afërsi të ish në Sharakut, në Tiranë, është përdorur pa aty e njëjtë asasi. Për fat mirë Prem Gjini arriti të mbijetonte, ishte kalvari gjatë i ngjarjeve në përplasje mes dy fiseve në zonën e Mirditës, familjes Gjini dhe Reqi, kishte paraprit dhe një tjetër atentat i mirë organizuar, atentat i rrallë për nga mënyra e kryerjes, që ishte atentati me snajper ndaj atij që konsiderohej si kundërshtari i tij Kastriot Reqit. Do më duhet të ndaj një tjetër ngjarje, mendoj që futet në ato ngjarje që ka patur një përgatitje shumë të madhe, por edhe për shkak të kalvarit, konflikteve shumë të forta. Mont Çekiçi ka qenë një ndër njerëzit shumë pranë në Larin Dervisha, atij shantar i bandës së Durrësit, për nga mënyra se si është ekzekutuar, për çfarë ai përfaqësonte. Se ti i Durrësit i Vlorës i Elbasanit, domethënë çdo qytet ka bandat e veta. Atëherë kemi disa qytete problematike. Po? Tirana ban vendin e parë sepse ndërthur shumë sigur, interesa. Kërë. Ndërthur interesa biznesi, interesa krimi e tjera me radhë. Më pas shkojmë në Elbasan që kohët e fundit ka patur një seri ngjarjesh, nisën në vitin 2018 në masakrën e Bradasheshit, aty ku u vrajën Drita Alibej, i cili konsideroi dhe një me nofë në Tarzani, po konsideroi një peshë madhe në trafikun e drogës, dhe më pas atentatet kanë qenë seri për të mos përmendur emra se janë shumë në radhë. Durrësi pa diskutim që ka një kriminalitet të shtuar, ka patur atentate mafioze më i fundit ishte ai ndaj një personazhi shumë të njohur me nofkën Maneci, i cili u vra në biznesin e tij, një personazh që për shumë kënd mund të mos thot asgjë, po për mua si gazetare kronike është mbyllur goja e njërit prej njerëzve që mund të jepte prokurorisë, policisë, por edhe institucioneve lizbatuese të dhëna për shumë ngjarje në këtë vend që nga vrasja e ish gjyqtarit Skerilajt Konomi deri tek vrasja oficerëve të policisë etj. Me radhë. Pra ishte një personazh që kishte dieni për shumë ngjarje kriminale. Një ngjarje tjetër që duhet ta evidentoj ka qenë atentati me snajper ndaj Ardian Çapjas, edhe ai ka qenë një atentat i mirë organizuar, duke qenë se Ardian Çapja ishte në kulmin e luftës politike, policia e shtetit dhe qeveria e konsideronte atë si kreu një grupi kriminal që urdhëronte vrasje me pagesë, pati një atentat në distancë, për fat mirë ai mbijetoi. Kemi dhe atentatet në Nikël, ju do thoni pse po ndalem këtu, se janë shumë të rëndësishme. Në Nikël kemi patur në Shenjestër në dy raste Marklen Hakën. Ish antar i bandës së Nikës, atentati i parë. Haka të dëgjuar. Përveç se fisi Haka është shumë i dëgjuar, ka shumë personazhe që kanë shkuar prapa hekurave, ka patur përplasje të ashpra me policinë. Po, në atentatin e parë që ka ndodhur në 2019, pikërisht në Vrarë ky ishte? I është vrarë Halla, që ka qenë edhe ky shqetësimi më i madh Halla e tij. Është si është qelluar ky dhe ka vdekur Halla. Po, më lërta sqaroj se u ndaj evidentova si ngjarje. Në 21 shtator mos gabohem, Shqipëria u trondit nga tërmeti i parë nëse ju kujtohet,
Jam ndodhur personalisht në spitalin e traumës për shkakun se isha me kamera shumë afër spitalit duke ndjekur shtëpitë e dëmtuara nga tërmeti dhe pritej të vinte aty për të vizituar të lënduarit kryeministri vendit. Një moment vizita e zotit Rama për të takuar të lënduarit nga tërmeti u anullua dhe jam informuar në atë kohë nga një zyrtar policie që ishte anulluar për faktin se kishte patur një atentat në Nikël. Me thënë të drejtën, kur mbriti Marklen Haka i plagosur, nuk po e kuptonim dot, sepse shumë njerëz që e shoqëronin, shumë makinat blinduara, shumë shoqërues, mbriti Vereneja. Pra ne nuk po e kuptonim dot, ne gazetarët, sepse ishim në distancë. Personalisht, sepse ishte shumë i rrethuar. Ndërhyri dhe Reneja, forca speciale, ishte Garde Republikës. Në momentin që kam mësuar emrin, atëherë e kuptova që aty kishte ndodhur një ngjarje tmerrsisht e rëndë, ishte qelluar me 100 plumba nga 6 persona të armatosur, të cilët kishin mbajtur dhe kamuflazh ushtarak. Ishte qelluar nga 100 plumba dhe vinte në spital, nuk kishte mbaruar. Mbijetoi dhe për fat të keq u vra halla e tij shpresa Basha, një viktim kret kolaterale. I njëjti personazh i cili mendoi që nëse do të vendos një ditë të flas për drejtësinë, nxjerr shumë histori që kanë lidhje dhe me politikën dhe këtë e kemë me përgjegjësi të plot, po i mbjetoi një tjetër atentati vetëm pak ditë më parë në Nikël. Një ngjarje tjetër që zoti këtë të njëjtin njerëz. Po, është hera e dytë që është qelluar në Nikël. Një ngjarje tjetër që unë duhet ta ndaj është Demir Backa, një ngjarje në Fier, në fakt Fieri nuk është se shënon shumë ngjarje të rënda, sepse Fieri në botën e krimit është më i heshtur, ka ato fjetë veta, ka një lloj aleance mes grupeve kriminale, nuk ndërhyjnë në territoret e njëri tjetrit dhe unë kam konsideruar vrasjen e Demir Bacës si një çekuilibrim të botës së me qira fjalë. Si nga Koça duket? Është jo, janë jo, është në mos gabohem, është me një origjinë të hershme, se jam marrë shumë rastin në atë kohë nga Kosova, në qoftë se jam sakt, po duhet ta korrigjoj që ta t'i kthehem dokumentin. Nga Skapari, dhe rasti i fundit që unë do të ndaj, është rasti i Bardhok Planajt, personazhi i cili njihej me Novkën Kumbari në Shkodër, i skeduar, njëri që mbështeste politikën, ishte hapur në zgjedhjet e fundit parlamentare, mbështetet një kandidat i Lëvizjes Socialiste për Integrim, kishte qenë ekuilibrues mes grupeve tradicionale në Shkodër, dhe vrasja e tij për fat keq ka hapur edhe një kalvar hakmarrjesh, përplasjesh, gjakmarrjesh në jo vetëm qytet, por poshtëritet të mëpas në drejtim të Lezhës, Nikës e tjerë, sepse kjo ngjarje mendohet se të gjithë zanafillën e ka pikërisht në Nikël dhe nga ky personazh që përmenda më herët, Marklen Haka. Besoj të kem qenë e kuptueshme për publikun, sepse janë shumë personazhe, nëse ke diçka tjetër shtesë, mund të më pyesësh që unë sqaroj mbas. Ja, unë megjithë ato që përmendat tani se edhe sikur të ulem për të mësuar, që të më pyesin nesër në shkollë, po themi. Ja, më të bëj një pyetje on. Ban mend ndonjë emër nga këto i tha Klodi tani? Jo, nuk i mbaj sepse. Jo, tani ti tha para disa sekondash. Ti po të them unë më thua një nga emra i tha Klodi, ban mend gjë? Po ky i fundit po që u vra këtu te ne poshtë edhe mbahet mend. Ha një herë. Po. Jo tani. Cilat janë bandat? Atëherë me gjithë ato emra të gjitha që përmendet ti, cilat janë bandat që zotërojnë Shqipërinë, se që është? Dhe ku operojnë ato dhe a ka bashkëpunim të krimit me shtetin se nëse shteti që nga ka qitë dobut pastaj, që të t'i ndaloj këto një, pjesë në tërmozë, përthemi, se si ndaloj... Ka bashkëpunim, për rastin në Redin Dumanit në tregoj që shteti ka bashkëpunim me krimin, sepse në rastin e... Jo, do dalim, tani pas kësaj pyetje jemi të Dumani. Po, pa tjetër, po e nisa nga Dumani për të thënë që... Jo, duhet të më nëmërosh bandat më të rëndësishme. Po, pa tjetër, ne kemi në Elbasan disa grupe të cilat kanë qenë grupe tradicionale. Do më thënë, grupi Qapja është njohur historikisht në qytetin e Elbasanit. Një, është Qapja. Grupi cili vion për vitesh e vitesh dhe funksionon. Kundërshtarët e ti janë përfolur ose më sakt ka patur një përplasje me atë që njëhet si grupi ku merë pjesë edhe Suel Qela dhe dhëndri i ishkry bashkjaku të Elbasanit Qazim Sedini. Pra, këta janë të dy së bashku. Kjo është bandë tjetër, pa janë bashkë? Është grup tjetër. Pra, Suel Qela dhe Sokol Sanxhaktari janë të njëtin grup njëhen si kundërshtarët të Qapjave. Çuditërisht në Elbasan, janë kohët e fundit dolën në pa dy grupe të reja kriminale. Grupi Alibej, cili ka qenë shumë radikal dhe ka dyshoj që të ketë prodhuar të pak të në 13 viktima, dhe kundërshtarët e tyre janë grupi Qopja me bazë në Dubai. Tiranën mos më kërko të them emra, jo për çështje frike, por janë aq të koklavitur grupet kriminale, po të pak të në djenin time, janë aq të ndërthurur. Sa janë bashk, janë edhe veçma. Sa janë me njërën palë politike, aq janë edhe ndryshe. Besoj që për shumë grupe, sot unë jam në pamundësi për të folur, sepse kam të dhëna dhe informacion që ata operojnë,
por nuk ka asnjë dokument zyrtar që të më mbrojë mua të nesërm ligjërisht. Por në çfarë kam parë në Tiranë, janë të paktën 3 ose 4 personazhe të botës së krimit, edhe brenda burgjeve, që po shtrin ndikimin e tyre në tendra koncesione të Tiranë-Merat. Si në tendra koncesione. Po marrin, po ne do kthehem prapë te Dumani, sa aty duket sikur shkon. Po shikosh rastin e fundit. Juaja e njërit prej të kërkuarve të arrestuar aktualisht fitonte tendra. Shkojmë në Durrës, ne kemi patur historikisht, ka qenë grupi Lulzim Berishës, i Plarin Dervishajt, kemi grupin e atij që njihet me Novkën Rumi, po shkojmë në Fier, është Rumi çashtë, si lloj vere. Jo, Rumi është një novk, edhe besoj që këtë do duhet ta një e ylli, dhe më pëlqen ironia që bën, është personazh i shumë përfolur i cili u plagos në atentat me ish prokurorin Arjan Doj. Një grup kriminal shumë i fuqishëm, kemi më pas grupin Avdyla në Shija, i arrestuar, i skeduar, i liruar, me ndikim politik në shilbjere votë dhe tjera me ratë. Po të shkojmë në Nikël, kam përshtypjen se ke shumë qartë se si funksionojnë grupet kriminale, aty kemi të fortin e Niklës Durimbami, kemi Marklen Hakën, kemi Gentian Betjan, më herët e në Verstafukën, pra kemi i cili është dukur pa gjurmë, ka një sër personazhesh. Shkodra njihet, Bajra dhe Liqët në një luftë të përhershme me njëri tjetrin, Bardhok Plana ishte njeriu që i mbante distancat mes tyre, ai u ekzekutua, tashmë nuk di se ku do të përfundoj filli. Këto janë qytetet kryesore problematike. Këto janë, po më juk, Fieri këto. Këto dhe mua të gjithë. Vlora, Vlora ka një karakteristik. Ka shumë banda, po e dimë. Vlora ka një karakteristik tjetër. Vlora, përgjithsisht, ata që konsiderojnë krerët e grupeve, nuk qëndrojnë në qytetin e Vlorës. Ata janë kryesisht vendosur me bazë në Spanjë, në Hollandë, në Belgjikë, në Amerikën Latine, dhe po të shikosh, përgjithsisht, edhe kur ndodhi ngjarje, këto që janë pra njerëzit e parë që duar me rekorde që kanë. Shefat janë të emëruar jashtë. Janë absolutisht të vendosur janë jashtë shefat. Por të mos flasim pastaj trafiku drogës, se ka aq shumë sa nuk besoj se mund të interesojë njeriu, sepse ne kemi pafund sasi të mëdha droge, sa që kapen, sa që kalojnë. Atëre çfarë na treguan rrëfimet e Nureddin Dumanit? Unë për të parë, nuk kam lexuar shumë letërsi, rininë e i time ndoshta dhe letësi të këti lojt verdhe me personajet të tilë të krimit e gjitha, më të të mërshmet. Ja, në bëjt akord në ju fare. Se? Kemi patur në 2005-ën të penduarin në bandës së Durrësit, një penduar me një saktësi të jashtë zakonshme që provoj 11 vrasje dhe atentate pa fund përfshirje politike. Kemi patur më pas të penduarin në bandës së Lushnjës. Nureddin Dumani, duke qenë se është masivizuar pak media dhe unë në atë kohë shkruaja nga Gazetën Shqiptare, printi ishte më i vështirë për të shpërndarë etj. Më radh. Se ti po thua nuk është ashtu. Ato vinin nga 2000 deri në 200-300 mijë euro një vrasje, kupton. Po, dhe njëta situatë ishte edhe në atë kohë. Ti ishte zhritur çmimi në raport me çfarë ndodh në këtë vend, siç rritet çmimi i vajit, është rritet edhe çmimi, janë rritur edhe çmimet e vrasjeve. Pra thjesht është tamam inflacion dhe tre. Me makinën edhe për të vrarë, nafta është 2000 lekë. Nuk po për shtypje si gazetare e kronikës, sepse mbaj mend që rrëfimet e Adriatic Colit më beso, po të kthehesh dhe ti lexosh dhe po të hapësh faqet e gazetës shqiptare, kupton që janë të denja për një skenar filmi hollywoodian. Këto na bën përshtypje sepse perëndimi i largët se po flitet shumë keni harruar. Absolutisht, besoi shkullak ku bie dakord kanë qenë rrëfime trondice vrasi ky mesuz e Julian Sinanaj. Pra ka patur shumë penduar. Problemi është ai rasti i ka qenë simpatik shumë. Po bandën e Lushnjës, ai ishte si vrasi. Bandën e Lushnjës ka gjatë Coli. Jo, Petrit Liçi, te Lushnja ndërkohë Durrësi kishte bandën e Durrësit. Atë nuk e promovuan shumë për shembull atë simpatik. Zoti Rakipi, e di kush është problemi në rastin konkret, çfarë na dëshmoi Dumani? Na dëshmoj që në qofë se më përpara një grup kriminal kishte një krat të djathtë të armatosur dhe funksiononte vetëm me disa njerëz të besuar për të kryer vrasje, rasti Dumani na tregoj që grupe kriminale kishin pajtuar një skuadër vrasësish dhe e kalonin sa tek njëri tek tjetri. Kjo është gjë e pare e re që Dumani na tregoj. E dyta, në qofë se më përpara ne kishim një ekzekutim dhe kishim një djegje makine për të zhdukur gjurmët, rasti Dumani na tregoj që këta po ndiqnin një strategji tjetër. Merrin, bënin vrasjen e makinën e shkatronin në servise, prandaj pati dhe vrasje të pronarëve të serviseve. Rasti Dumani na tregoj që për të eliminuar kundështarët, personat caktuar të botës krimit, në rastin konkret Martinaj që kishte porositur për të Ervis Martinaj për të vrarë Indrit Doklen,
i kishte dhënë Nuridin Dumanit sipas rrëfimeve të tij, dhe unë nuk e di se sa kjo do të provohet. 500.000 euro. Ju do thoni, mbase për botën e krimit nuk jam shumë, por ai ishte i gatshëm ti thoshte, vendose shifrën vet, mjaft që ta ekzekutosh. Ka të vrisë këtu me 500.000? Indri Doklen ish antar, ish kryetari në njërit prej fraksioneve të bandës së Dusit, po. Tani çfarë tregon? Por ajo çfarë ne kemi parë nga dëshmia e Nuridin Dumanit, unë kam thënë disa studio po e ri përsëris. Është vetëm maja e icebergut. Maja e icebergut. Në informacione që unë disponoj, ka shumë emra, shumë personazhe, që nëse SPAK do t'i shkoj deri në fund. SPAK-u pse kishte dhënë urdhër media? Ja, do të kalojmë, sepse kam. Tani të lutem,